Vuani nga dhimbja e kockave. Kjo pije I jep fund artritit për gjithmonë. Mënyra se si qëndroni ulur ose ecni ndikon në dhimbjet e gjunjëve ose të kockave tuaja. Pra për shkak të këtyre faktorëve, njerëzit me këto lloj problemesh duhet të marrin masa serioze për t'i zgjidhur ato dhe kjo duhet të bëhet në kohë, para se të ndodhë ndonjë gjë e keqe. Receta që u vjen në ndihmë është e shkëlqyer dhe natyrale, dhe do të ndikojë në përmirësimin e jetës suaj dhe në funksionet më të mira të gjunjëve dhe nyjeve. Sipas makeyourlifehealthier.com, ky ilaç është I mirë për shkak të faktit se ajo I bën mirë strukturës së kockave dhe I përmirëson qëndrueshmëritë e tyre. Përbërësit që u duhen janë 40 gram fara kungulli, 4 lugë çaji fara liri, 4 lugë gjedhe fara susami, 3 lugë gjedhe rrushë të thatë, 20 gram mjalt organik dhe 2 lugë gjedhe gelatin. Merrni një tas të madh dhe vendosni në të gjithë përbërësit, I përzieni dhe vendosni në një kavanos qelçi. Kjo recetë duhet të konsumohet çdo ditë dhe mënyra e duhur është të hani nga një lugë çaji nga kjo përzierje kur zgjoheni para se të hani mëngjes.